Mirëmbrëma, mirë se erdhët në Now, mirë se erdhët në Euronews Albania. Çështja që ka dominuar skenën politike vendase mbetet edhe sot propozimi i Ramës për një projekt rezolut që i shtrin dorën opozitës për reformat kyçe. Sot ka ardhur edhe reagimi i ambasadës amerikane, e cila e përshëndet këtë iniciativë. Por kush do të jetë monitorimi që mund të kryejë faktori ndërkombëtar në këtë proces të ri? Pse po mbahen ende sekret detajet e këtij draft propozimi i cili përflitet nga politika vendase dhe ajo e huaj, por ama qytetarët ende nuk janë të qartë se për çfarë bëhet fjalë. Ndërkohë, një çështje mjaft e ndezur është edhe vizita e Edi Ramës në Athinë në 12 maj, e cila duket se ka qenë një tjetër moll sherri mes Tiranës dhe Athinës. Kryeministri shqiptar u përplas me homologun grek Mitsotakis pas një interviste të këtij të fundit që e konsideronte vizitë të panevojshme këtë të Ramës dhe se ka probleme në marrëdhëniet greko-shqiptare. Ndërkaq që Rama u detyrua të sqarojë mes ditën e sotme se vizita e tij ishte e programuar më herët dhe nuk ka lidhje me çështjet e brendshme të Athinës. Në pjesën e parë të emisionit, pra, do të fokusohemi tek ajo çka po ndodh me marrëdhëniet Athinë-Tiranë dhe deri ku mund të shkojë përplasja. Ndërkohë, më tej do të zhvendosemi në Maqedoninë e Veriut, fqinje ynë jug perëndimor, ku jeton dhe vepron një komunitet i gjerë shqiptarësh, zhvilloi sot raundin e dytë të zgjedhjeve presidenciale dhe atyre parlamentare. Më shumë se asnjëherë tjetër, vëmendja u përqendrua te betejë politike e faktorit shqiptar, kundërhyrja e lëvizjes vendvendosje të udhëhequr nga Albin Kurti ndryshoi një sër balancash. Veterani i politikës shqiptare në Maqedoninë e Veriut, Ali Ahmeti, u ndje jo pak i tradhtuar nga një sër ish bashkëpunëtorësh të cilët u bashkuan në ombrellën e koalicionit Vlen, i cili tërhoqi menjëherë edhe vetes një pjesë të konsiderueshme përkrasish. Ajsa megjithse për herë të parë në karigen kryeministrore maqedonase u ul një kryeministër shqiptar. Ali Ahmeti, të gjithë potencialin elektoral duket se e zbrazi në këto zgjedhje, duke bërë bashk edhe ish armiqt e vjetër të tij të përbetuar në emrin Fronti Europian. Edhe në këtë rast, betejë mes shqiptarësh u bë edhe më e hedhshme, kur në prapasken u lakuan emrat e dy liderve shqiptar, kryeministrit të Shqipërisë Rama dhe atit Kosovës Kurti. Indirekt, Maqedonia e Veriut u bë një tjetër shesh betejë mes tyre, ku njëri priste Arben Taravari në zyrë e tjetri priste Ali Ahmetin në mes të Tiranës për ta nderuar. Njëri dërgonte njerëzit më besnik për të shënuar bilancin e zgjedhjeve presidenciale dhe tjetri kontaktonte personalisht liderët për t'i pasqyruar në kohë reale sasinë e votave. Ashtu siç edhe pritej, teksa mjeku nacionalist Mickovski i VMRO-DPMNE është aktualisht duke çimentuar rezultatin, mbetet ende e paqartë se cili do të jetë pesha politike e dy kampeve shqiptare, të cilat ashtu si për zgjedhjen e presidentit, edhe në këtë rast do të përpjestojnë shanset. Çfar ndodh nëse, siç po konstatohet, fiton mjeku nacionalist Mickovski? A ka pasur ai një pakt paraprak me Arben Taravarin e Vlen dhe cila mund të jetë pozita e re e shqiptarëve? Kush është rreziku që vjen nga përçarja e faktorit shqiptar aty dhe kush janë kartat që ka në dorë Ali Ahmeti? Ne do të ndalemi gjërësisht në këtë çështje kaq të rëndësishme për bashkombasit tan, për tej kufirit juglindor dhe si do të lexohet ajo në Tiranë dhe në Prishtinë. Sigla. Humbur kohë, po ju prezantoj me panelin e të ftuarve. Kam kënaqësinë të kem në studio zotin Kreshnik Osmani, ekspert i marrëdhënieve ndërkombëtare. Mirëmbrëma. Mirë se erdhe. Kënaqësi që jeni këtu. Emilio Çika, pedagog i marrëdhënieve ndërkombëtare. Mirëmbrëma. Kënaqësi që jeni këtu. Arbër Hitaj, gazetar, Report TV. Arbër, shumë faleminderit që je edhe ti këtu me ne. Në këtë pjesë të parë do të jetë me ne edhe Kreshnik Spahiu, jurist. Mirëmbrëma Kreshnik, nëse të kam. Mirëmbrëma. Dhe në pjesën e dytë do të na bashkohet edhe kolegu i Euronews Albania Thimi Samardxhiu, i cili ndodhet në Tetov, në Maqedoninë e Veriut, për të raportuar për zgjedhjet e dy fishta që po zhvillohen, që janë zhvilluar ditën e sotme, më sakt, dhe do të na bashkohet dhe Seladin Xhezairi, analist nga Maqedonia e Veriut. Ndërkaq, do ta nis
këtë pjesë të parë të emisionit me gazetarin ton, Ardit Hoxha, lidhur me draft rezolutën që prezantoi ditën e djeshme kryeministri Rama dhe që sot ka sjell edhe reagimin e ndërkombëtarëve, konkretisht ambasadës amerikane. Ardit, mirëmbrëma si fillim. Dhe çfarë po ndodh pra me draft rezolutën për reformën e re që synon ndryshime ligjore që ende nuk i dim saktësisht se çfarë parashikojnë dhe që ka sjell sot edhe reagimin e ambasadës amerikane? Fillimisht për ta sqaruar Erla, projekt rezoluta apo draft rezoluta siç mund ta quajmë, është ende një dokument që nuk është zyrtar, pra që të marrë formë zyrtare dhe të quhet dhe të klasifikohet si po themi një produkt parlamentar, do duhet të depozitohet fillimisht qoftë kërkesa për ngritjen e komisionit të posaçëm apo edhe e nismave të tjera për të bërë ndryshime ligjore të depozitohen në parlament dhe më pas aty të trajtohet, po themi, fillimisht në komisione dhe më pas në seancën plenare për të parë aty nëse do të kemi të bëjmë ndryshime kushtetuese të cilat kërkojnë 93 vota apo vetëm me ndryshime të kodeve të ndryshme që mjaftojnë 84 vota. Gjithsesi për të dyja llojet e ndryshimeve, Partia Socialiste do të ketë nevojën për votat e opozitës, si kur bëhet fjalë për 84 vota, edhe për 93 vota. Kjo sa i takon, po themi, procedurës dhe aspektit në parlamentar të kësaj çështje që ngrit ditën e djeshme kryeministri Rama. Sa i takon reagimit të ndërkombëtarëve të ambasadës amerikane? Reagimit të ndërkombëtarëve duhet ta theksoj fillimisht se të paktën jo vetëm unë, por edhe kolegët ndryshëm gjatë ditës sotme kemi provuar të marrim reagime të ndryshme nga disa seli diplomatike të rëndësishme në vend, por e vetmja po themi që ka pasur një reagim të shpërndar për mediat ka qenë ajo ambasadës amerikane, të cilën nëse më lejon doja ta lexoja dhe ta citoja drejt për së drejti. Ku thuhet: propozimi për të çuar përpara përpjekjet e Shqipërisë që lidhen me qeverisjen e mirë, sundimin e ligjit dhe antikorrupsionin është premtues. Si partner në mbështetje të Shqipërisë prej kohë, Shtetet e Bashkuara përgëzojnë përpjekjet që bazohen në suksesin e reformave të mbarshme, ndërkohë që bëjnë bashkë grupe politike, shoqërinë civile, biznesin dhe të tjerë për të çuar përpara reformat kritike që janë të nevojshme për rrugën e Shqipërisë drejt antarësimit në Bashkimin Evropian dhe Bashkësinë Euroatlantike. Nxisin pjesëmarrjen e gjithë shqiptarëve që synojnë të përmirësojnë të ardhmen e Shqipërisë dhe presim me kënaqësi të shohim rezultatet e dala nga një proces transparent dhe bashkëpunues. Atëherë, çfarë mund të veçoj në këtë reagim apo në këtë komunikat, nëse mund ta cilësoj të tillë të shpërndar për mediat, Erla? Fillimisht më duhet të theksoj se nëse do e shohim në totalin e saj këtë mesazh të shpërndar nga zyra shtypi dhe ambasadës amerikane, ngjason shumë me reagimin që en blok ambasada amerikane bashkë me seri të tjera diplomatike patën në momentin kur u mësua, po themi, për ato negociatat mes grupit parlamentar të Partisë Demokratike drejtuar nga zoti Bardhi dhe majorancës socialiste para negociatat e famshme të muajit mars që më pas prodhuan ngritjen e dy komisioneve hetimore dhe pushimin e kaosit dhe aksionit të opozitës në parlament. Kështu që nga ky aspekt, kjo mbështetje që ambasada amerikane ofron këtë herë për dialogun është paka shumë i të njëjtës linjë që kjo seri diplomatike ka pasur edhe për herë të tjera kur palët janë ulur në tryezën e dialogut apo të bashkëpunimit, nëse mund ta them kështu. Ardit, po duket se i japin dritën jeshile këtyre ndryshimeve ligjore ose kësaj. Ajo që mund të them unë është që nuk ndezin dritën e kuqe. Okej, okay, s'ka pra më vit kuqe, pra se kishim folur shumë për një vit kuqe në fakt. Po, nuk ka një dritë të kuqe apo nuk ka një semafor të ndezur për të thënë stop ndaj po themi ndërhyrjes së mundshme që mund të bëhet në ligjet e famshme të reformës në drejtësi për vetë edhe kompleksitetin që kanë pasur këto ligje, për shkak se janë miratuar me një konsensus shumë të gjerë në vitin 2016 me 140 votat e famshme dhe gjithashtu nuk duhet të harrojmë presionin mjaft të madh që ambasada amerikane por gjithë po themi delegacioni ndërkombëtar në Tiranë ka pasur gjatë gjithë këtyre viteve me ligjet e famshme të 7 ligjet e famshme më pas suporti për ngritjen e SPAK-ut, BKS e mradh për të ardhur deri në ditën e sotme ku nuk duhet të harrojmë edhe një element tjetër, Erla, që në çdo rast kur ndaj SPAK apo ndaj po themi çdo institucioni drejtësisëre ka një sulm apo gjuta ashpër,
janë pikërisht ambasadat amerikane dhe ambasadat e tjera ndërkombëtare në Tiranë, të cilat ndërhyjnë dhe dalin në mbrojtje, si më thënë, ndaj SPAK-ut dhe këtyre institucioneve. Ardit, me aq sa ti ke informacion, çfarë ka ndodhur gjatë këtyre muajve? Se është folur dhe më parë, disa muaj më parë, për një komision ad hoc që mund ndërhynte në ligjet e ndryshme të reformës në drejtësi, flitej për një vit kuqe nga ana e ndërkombëtarëve, sidomos e faktorit amerikan. Çfarë ka ndodhur derisa mbritëm te ky komunikimi fundit, pra te ky reagim i fundit i ambasadës amerikane? Ka pasur negociata mes majorancës ose mes aktorëve politik dhe faktorëve ndërkombëtar? Unë kam Ela bëhet fjalë për, po themi, një komunikim apo në negocim, nëse mund ta quajmë kështu, që në muajt e parë të këtij viti, që në janar apo në shkurt, mes përfaqësuesve të dyja palëve në parlament, opozitës dhe majorancës. Gjithashtu nuk duhet harruar edhe dokumentet që kanë ardhur nga Euralius dhe Obdat, të cilat janë në të njëjtën linjë, pra nuk janë kundër. Prandaj e theksova dhe në fillim që të paktën edhe me reagimin që ka pasur sot nga ambasadat amerikane, nuk ka një dritë të kuqe ndaj, po themi, kësaj reforme të re të paralajmëruar nga kryeministri Rama, por siç e thash, në informacionet që un kam, palët kanë negociuar dhe kanë komunikuar që në muajt e para të këtij viti, mbetet për të parë kur mund të konkretizohet. Pasi edhe një element tjetër duhet të sjell në vëmendje, Ela, nëse nga pala e zotit Basha ditën e sotme ka pasur reagime të forta dhe ditën e djeshme, në fakt zoti Basha reagoi më njëherë duke ishte zoti Ali Beaj sot që ka reaguar, e vërtet. Duke e kundërshtuar një marrëveshje të tillë, nga ana tjetër nga zoti Bardhi, por edhe nga vetë zoti Berisha, i cili në dy dalje që ka bërë si ditën e djeshme në protestën, mini protestën, po themi, që bëhet poshtë banesës së tij. Por edhe sot nuk ka pasur asnjë komunikim, pra duke e njohur shumë mirë zotin Berisha. Pra nuk e ka përmendur rezolutën, nuk e ka kundërshtuar, po thua. Nuk e ka përmendur, nuk po them që nuk e ka kundërshtuar, por nuk e ka përmendur. Dhe thjesht ky fakt që zoti Berisha nuk kuptohet që mund të ketë një dakordsi. Nuk e përmend, mund të hipotetizojmë, po themi, se mes kësaj pjese të opozitës dhe majorancës socialiste, SPAK-u ka pasur komunikim për këtë çështje, sigurisht me bekimin, nëse mund të përdor këtë term nga ndërkombëtarët. Mirë, për te i leximit të këtij reagimi, pra nga ana e Sali Berishës, që mund të hamëncohet, pra që mund të ketë një dakordsi, a ke diçka më konkrete se çfarë po ndodh me opozitën, nëse do ta votojnë ngritjen e një komisioni edhe këto ndryshime ligjore? Se sot, për shembull, në komisionin për Teams, komisionin hetimor për Teams, i bashkuan votat edhe majoranca edhe kjo pjesë e opozitës. Siç e dinë të gjithë, edhe Rama dhe zoti Çuçi, që duhet shkonin si dëshmitar në këtë komision, nuk do të jenë më, pra. Ka një dakordsi mes tyre, po në këtë rast dihet diçka më konkrete? Ka pasur edhe një mbledhje sot të grupit parlamentar në PD. Po, ka një diversitet të qëndrimeve të grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Së pari është vërtet ajo që ti the, që në komisionin hetimor për Timsin u gjet një lloj gjuhe përbashkët, që nga një pjesë opozitës është cilësuar si humbje fakti që zoti Rama dhe zoti Çuçi nuk do të dalin të po themi, të përgjigjen para këtij komisioni. Pa. Nga ana tjetër, kjo mungesë komunikimi apo, nëse po them, ky akord, unë nuk e shoh të paktën tek dy çështje të tjera. Njëra çështje është komisioni hetimor për shëndetësinë, ku aty ka një përplasje totale dhe mungesë komunikimi dhe mungesë marrëveshje në thonjza mes dyja palëve, dhe çështja tjetër është komisioni i posaçëm për dezinformimin, i cili është propozuar, kërkuar nga majoranca socialiste, e cila gjithashtu ka hedhur dhe emrat e saj që do të ketë antar, ndërkohë që sot Gazmend Bardhi deklaroi që nuk do e njoh këtë komision, pra e refuzoi duke thënë suksese, pasi ne nuk do e ndjekim. Ndërsa çështja tjetër që prap i bashkon është ajo që neve folëm, pra për komisionin, për ndryshimet që mund të bëhen në këtë draft rezolut të paraqitur apo të prezantuar ditën e djeshme nga kryeministri Rama. Kështu që nëse i përmbledhim të katra këto çështje, për dy çështje ka komunikim dhe duket si një, po themi, është gjetur gjuha përbashkët mes zotit Rama, përfaqësuesve të socialistëve dhe opozitës, ndërsa për çështjen tjetër nuk ka pasur, për çështjet e tjera nuk ka pasur. Edhe një gjë tjetër që do të thotë, në mbledhjen e grupit ka pasur kundërshti? Për shembull, për këtë? Këtë doja të shtoja, në fakt, ka pasur disa zëra kundër në mbledhjen e grupit, të cilët kanë kërkuar SPAK-u nga zoti Bardhi që të merret parasysh ose të kërkohet mendimi i zotit Berisha, pasi sipas këtyre deputetëve, me
me e di që do më pyesësh kush? Kush janë? Po, a kanë emra këta deputet? Po. Po vetëm të përfundoj këtë fjali. Okay. Nga pretendimet që kanë ngritur këta deputet, nëse shkohet me këtë qasje, pra që opozita t'jap votat e saj për këto ndryshimet që prezentoi ditën e djeshme kryeministri Rama, rrezikohet sipas juve të shkohet një opozit fasad, ajo opozit të cilën ata e kanë kundërshtuar, po themi nga 2013 në 2021-in. Emrat për momentin nuk mund t'i them pasi ka pasur qëndrime të disa të ndryshme dhe në momenti kur unë nuk i kam të konfirmuar se kush çfarë ka thënë dhe kur e ka thënë dhe si e ka thënë, nuk do të doja të tregojsh abuzim. E qartë, pra, këto ishin mesazhet që po themi zoti Barri. Emrat nuk mi dhe, po e kuptoj pra që ata nuk duan të dalin me humbje nga kjo marrëveshje, po themi, po të dalin të fituar. Dhe shpresojnë të fitojnë diçka në fund. Politikisht kjo mund të thuhet. Okej, okay, mirë. Jo, Ardit, vetëm një pyetje shumë shkurt të fundit. Ti the pak më parë që ju i keni drejtuar, gazetarët i kanë drejtuar pyetje të gjitha përfaqësive diplomatike në Tiranë lidhur me këtë paket propozimesh për ndryshime ligjore. Dhe vetëm ambasada amerikane ka kthyer përgjigje. Dihet gjë me të tjerat nëse do ketë ndonjë reagim për ta kuptuar? Seri të tjera nuk ka pasur përgjigje, jo vetëm unë, por edhe kolegët e tjerë. Një informacion që mund ta them, ndoshta ditën e nesërme mund të ketë një reagim nga delegacioni i Bashkimit Evropian, duke qenë se ambasadori zoti Gonzato do të ketë një dalje dhe gjasat janë që sigurisht do të kërkohet nga kolegët gazetarë një prononcim prej tij dhe ndoshta mund ta kemi nesër reagimin apo qëndrimin që do të ketë Bashkimi Evropian në këtë çështje. Do presim dhe do e shohim. Dua të pyes Kreshnik Spahiun. Faleminderit Ardit ndërkaq për raportimin, ë. Çfarë po ndodh pra ambasada amerikane duket se i hapi rrugë këtyre ndryshimeve, se ditën e djeshme e diskutuam bashkë në emision këtë çështje dhe ti ishe skeptik nëse ndërkombëtarët kanë dhënë një dakordësi për këtë. Jo, unë isha skeptik sepse ambasada amerikane në disa raste të tjera kur ka qenë ambasadorja Yuri Kim kanë kundërshtuar pjesëmarrjen në një komision ad hoc të kreut të SPAK-ut apo raportimit të drejtuesve të prokurorisë, pra dhe është konsideruar si një lloj ndërhyrje. Realisht ka një qasje të re të gjithë trupit diplomatik, përfshirë dhe ambasadës amerikane, në raportet e parlamentit me SPAK-un dhe në raportet të qeveri opozit, kryesisht me opozitën e rithemelimit, pra atë që është sot majoranca e deputetëve. Tani kjo është një realitet i ri të cilën ne nuk mund të shmangemi dhe duhet ta përmend. Tani se kush është qëllimi i ndryshimit të trajektores së Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Britanisë dhe Bashkimit Evropian duhet parë, sepse mund të jetë një ndryshim taktik, mund të jetë strategjik, mund të jetë dhe diplomatik. Çfarë do të thotë? Çfarë do të thuash? Pa, çfarë do të thuash? Çfarë do të thotë kjo? Duket që ka një përafrim pothuajse zyrtar institucional të qeverisë Rama me opozitën e Berishës. Kjo u zyrtarizua së pari me amnistin, së dyti me komisionin hetimor të Timsit ku grupi i rithemelimit votoi dhe i mundsoi Edi Ramës të mos hetohet dhe mos jetë prezent në komisionin hetimor. Po, si dëshmitar. Dhe së treti është po lëshuar një mesazh nëpërmjet nënkryetarit të kësaj lëvizje politike që është zyrtarisht Gazmend Bardhi dhe është zëri i kryetarit që është Sali Berisha, ku ka lëshuar një mesazh pozitiv, jo kundërshtues, pra nuk ka ndezur një dritë kuqe për të votuar pro rezolutës si një mundësi faktorizimi dhe institucionalizimi për të bërë pjesë e kësaj reforme të dytë. Tani, unë mendoj që grupi i opozitës, i asaj pjesë majorancës opozitës, ka dhënë sinjalin pozitiv që janë gatshëm të bashkëpunojnë me qeverinë dhe me SPAK-un, me institucionet dhe me komunitetin ndërkombëtar për këtë pjesë. Por, mendoj nuk do t'a japin votën, derisa të binden që nuk do të dëmtohen nga kjo marrëveshje. Sepse ende ata mund të jenë skeptik në strategjinë dhe taktikën që mund të ketë faktori ndërkombëtar, të cilën në disa raste ata e konsiderojnë të korruptuar, të blerë etj etj dhe mund të shikojnë një prapaskenë ku nëse
Pa. Do të ketë ndërhyrje për ligjin e dekriminalizimit, një. Ku mund të ketë ndërhyrje për Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, dy. Ku mund të ketë ndërhyrje për imunitetin e deputetëve dhe përjashtimin nga parlamenti, grupeve parlamentare apo politika e disa për shkaqe të cilat janë objekt, subjekti i hetimit të SPAK-ut, këtu mund të jetë hezitim i ndërkombëtarëve, opozita mund ta ndjejë një kurth, pra që do të thotë opozita do të testojë nëse nga ky bashkëpunim me parlamentar, me majorancën e Ramës dhe me ndërkombëtarët, a mund të dëmtohen liderët politik të opozitës, Berisha dhe Meta, apo jo? Okay. Në qovë sa ata binden që nuk do dëmtohen nga kjo marveshë, ata do të votojnë rezolutën dhe do jenë pjesë e komision. Mirë, e qartë, ti kështu pra shef që nga kjo do të varë dhe do të ashojmë në vijim, duat kaloj tani tek një tjetër lajmi ditës që lidhet me vizitën e kryeministrit Rama në Athinë në datën 12 maj. Ishte shkruar shumë në mediat greke për këtë vizitë, madje aludoi se Ramës nuk do t'i lejohej të shkonte, por sot ka ardhur dhe konfirmimi nga kryeministri grek Mitsotakis, i cili në një intervistë është shprehur dhe unë po e citoj, se kryeministri Rama nuk është i ftuar i qeverisë, por vjen për të biseduar me bashkëdhjetarët e tij. Nuk do ta ndalojmë tubimin, por as nuk do ta lehtësojmë. Është e drejta e tij, një zgjedhje që më duket mjaft e panevojshme. Vizita është e panevojshme duke marrë parasysh edhe faktin që vjen në një kohë që nuk janë zhvilluar zgjedhjet parlamentare europiane. Mirpo ne kemi demokraci, nuk do ja ndalojmë që të vi. Ne kemi disa çështje që kanë ndikuar në marrëdhëniet greko-shqiptare. Çështja e Fredi Bellerit me të vërtet kanë nxitur tensione mes dy vendeve. Çështja e ndalimit të Fredi Bellerit është europiane, jo dypalshe, thot Mitsotakis, kundrejt të gjithëve që e pretendojnë një gjë të tillë. E ndërkaq, pas këtij reagimi, le të themi, të kryeministrit grek Mitsotakis, ka folur edhe kryeministri Rama, ka reaguar sot në mesditë në Twitter dhe ka thënë, sigurisht ka reaguar edhe për shkak të deklaratave të bëra nga opozita greke. Rama shprehet, është mjaft befasuese të dëgjosh deklaratat e opozitës greke, ndërkohë që kuptoi plotësisht perspektivën që përcjell kryeministri grek. Kontrasti i fortë në pikpamjet për të njëjtën çështje hedh dritë mbi arsyen pse disa janë në opozit, ndërsa të tjerëve u është besuar qeverisja nga populli. Megjithatë, siç theksoi me të drejtë kryeministri Mitsotakis, Greqia mbetet një vend demokratik ku lider nga vendet të tjera demokratike mund të vizitojnë, të takohen me bashkëdhjetarët e tyre dhe t'i lavdërojnë ata për punën e tyre të palodhur dhe kontributet e çmuara që ata japin jo vetëm për vendin ku ata jetojnë, por dhe në atdheun e tyre. Vizita ime e ardhshme në Athinë të dielën më 12 maj nuk ka lidhje me çështjet e brendshme të Greqisë, zgjedhjet e Parlamentit Evropian në Greqi apo ndonjë narrativ specifike që mund të zgjojë interesin e politikanëve grek, por që nuk janë në agjendën e qeverisë shqiptare. Kjo vizitë është pjesë e një serie vizitash të planifikuara prej kohësh në disa vende europiane, përfshirë Athinën, për t'u angazhuar me shqiptarët që jetojnë jashtë dhe për të ndarë krenarinë e Shqipërisë për ta dhe vizionin Shqipëria 2030. Kjo ka të bëjë me vizitën time në vendin mik fqinj që është Greqia. Pjesa tjetër, thot Rama, është thjesht zhurmë e sfondit. Pra, zoti Çiko, si ka dhe një reagim të fundit në fakt, ndjes, më duhet ta lexoj nga Siriza. Atëherë, vizita e paralajmëruar e kryeministrit shqiptar Edi Rama në Greqi në datën e përvjetorit të paraburgimit të Fredi Bellerit është një veprim provokues i cili nxjerr në pa mungesën e një politike koherente për Ballkanin Perëndimor nga qeveria e Mitsotakis. Nënvizon zgjedhjet e tij komunikuese të deritanishme, të cilat dëmtojnë marrëdhënie dypalshe, nuk nxjerrin në pa realisht çështjen e shtetit të së drejtës në Shqipëri dhe nuk mbrojnë efektivisht të drejtat e minoritetit etnik grek në Shqipëri, të drejtat që rrjedhin si nga e drejta ndërkombëtare ashtu dhe nga ajo komunitare, veçanërisht duke pasur parasysh perspektivën europiane të vendit. Qeveria Mitsotakis, siç u pa edhe në periudhën parazgjedhore, e trajton pakicën etnike greke si mjet për përfitime të vogla partijake. Edhe një herë, në më pak se 24 orë, vërtetohet se sa e rrezikshme është politika jashme e Mitsotakis për interesat kombëtare. Zoti Çika,
Si e shikoni ju pra të gjithën këtë? Çfarë do të thënie ka vizita e Ramës në 12 maj? Në radhë të parë duhet të them që vizita e kryeministrit shqiptar nuk do bënte ndonjë lajm të veçantë, nëse situata ndërmjet dy vendeve nuk do ishte në këtë pikë që është. Dhe kur themi në këtë pikë flasim për tensione të vazhdueshme, të cilat janë stër diskutuar dhe dihen arsyet qoftë politike, qoftë edhe le të themi në aspektin juridik të çështjes në fjalë. Megjithatë, ka një qëndrim të qeverisë greke, atë që edhe ju lexuat edhe vetëm kryeministri grek në një le të themi në një intervistë gjatë për çështje të ndryshme të cilat prekin politikën greke, përmendi dhe vizitën e kryeministrit shqiptar. Gjithashtu kemi dhe atë që ju lexuat, është reagimi, reagimi i Sirizës. Ka një e gjithë kjo duhet parë në radhë të parë në kuadrin e pozicionimit elektoral të dy partive në Greqi. Ndërmjet Sirizës nga njëra anë dhe Demokracisë së Re nga ana tjetër. E dyta, duhet thënë që përplasja e cila sell ose që vjen nga këto dy parti zbret më poshtë dhe qoftë në atë që është elektorati i cili shqiptari, i cili ka të drejtë vote në Greqi, qoftë edhe për atë që flasim që është pala tjetër që është minoriteti grek që vendoset kryesisht në dy zona, atë cilat në Sarandë dhe në Dropull në Gjirokastër. Nga ana tjetër, duhet thënë që kemi edhe mos harrojmë që kemi vizitë të liderit të opozitës ditën e nesërme në Gjirokastër dhe në disa fshatra të Dropullit, të cilat dhe pikërisht kjo vizit është në kuadrin e asaj që është fushata elektorale për zgjedhjet parlamentare të Parlamentit Evropian. Gjithë situata duhet thënë edhe nga vetë ajo për që është përgjigja e kryeministrit grek, nuk është se është një situatë e paqtë ndërmjet dy vendeve. Për fat të keq, edhe pse flet për ato që janë të drejtat demokratike të cilat ruhen dhe njihen nga sheti grek për përfaqësimin apo për ardhjen e liderëve të tjerë në Greqi, po ka dhe një shprehje e cila thot nuk do e lehtësojmë atë që është takimi që do ketë kryeministri shqiptar me bashkëdhjetarët e tij. Megjithatë duhet të thjesht për ta kuptuar, kur thot nuk do ta lehtësojmë, ka fjalën që nuk do ketë forca deri në policie për mbarvajtjen e këtij aktiviteti. Nuk e di çfarë, do them të vërtetën, nuk e di kujt i referohet, po duhet të përmend diçka që deri në momentet e fundit qeveria shqiptare kishte ose më saktë ndoshta Partia Socialiste edhe në kuadrin e qeverisë kishte kërkuar një ambient të caktuar, një stadium për të kryer takimin, leje e cila u anullua ose nuk ju dha. Rrjedhimisht nuk e di të them dhe të vërtetën a është përcaktuar ende vendi se ku do të jetë takimi dhe ora kur do bëhet takimi me komunitetin shqiptar. Mbosha këto janë dhe le të themi aspekte teknike shumë të vogla në lidhje me atë që është politika e madhe ose problematikat ndërmjet dy vendeve. Megjithatë, del në pah që situata ndërmjet dy vendeve nuk është në ato nivelet e kërkuara. Duhet patur parasysh që Shqipëria dhe Greqia arritën një marrëdhënie, do thoshja, mjaft pozitive, thuaj se kryeministri shqiptar u prit për një ekspoze të pikturave të tij para se të ndodhte pikërisht konflikti apo përplasja në lidhje me rastin Beleri. Pra, pika kyç është rasti Beleri dhe specifikisht akoma dhe më shumë, ndoshta merr një vizita e kryeministrit Rama, një nocion ndoshta paksa më të tensionuar ndërmjet dy vendeve edhe për periudhën kohore në të cilën bëhet kjo vizitë. Përkon thuaj se me atë që është periudha në të cilën u arrestua zoti Beleri. Nga ana tjetër, ama duhet thënë që ka çështja në fjalë e zotit Beleri ka patur një mbështetje në kundrejt ti apo situatës në të cilën ndodhet nga të gjitha palët politike në Greqi, edhe pse duhet thënë që për vetë personin Beleri ka patur përplasje, por për mënyrën se si është trajtuar çështja ka patur një unison në lidhje me qëndrimet e të gjitha palëve politike. Pa çka pastaj dakordësisë për figurën apo jo të zotit Beleri? Të zotit Beleri, oke, okay, duat mbetem pak tek kjo vizita e zotit Rama në 12 maj. Zoti Osmani,
koincidenca është e madhe, në fakt, që vjen në përvjetorin, pikërisht 12 maj, pra në përvjetorin e arrestimit të Fredi Bellerit. Sigurisht... Qëfar do me thënje ka pra kjo vizit në gjykimin tuaj? Ka disa do me thënje, ka disaje, sigurisht Rama njihet si njëri i simbolikave, është njëri që luan me simbolikat, qoftë në dimensionin politik, qoftë në dimensionin kulturor, qoftë në dimensionin folklorik. Edhe pse ai e përjashtoi, ëh, në reagimin e tij. Sigurisht që është i detyruar të përjashtoi, por pa diskutim që ai njeh dhe është lojtar simbolikash, pra e njeh këtë pjesë, ai luan dhe me çorapet, luan dhe me krevatën, luan dhe me të gjitha këto forma. Pra Rama luan me simbolikat e para. E dyta, sigurisht kemi një përplasje ndërmjet dy kryeministrave, e cila duket e qartë. Greqia në momentin që thotë dhe deklarohet hapur, që ne nuk e ndalojmë dot, thotë edhe diçka tjetër. Nuk do ta lehtësojmë mbarvajtjen apo kryerjen e këtij takimi. Në gjuhën diplomatike, sipas asaj që unë lexoj, sepse unë nuk jam përkthyes i Mitsotakis, sigurisht, kur thotë ne nuk do ta lehtësojmë vizitën, ai është duke i thënë që ne nuk duam që kjo vizitë ndodhë, por se ndalojmë dot. Okay. Pra, ai shpreh refuzimin e tij për vizitën. E ka shprehur pikërisht në tekst këtë që nuk e shoh të panevojshme vizitën e tij. Pikërisht, pasi e dha miratimin, pasi tha që nuk e ndalon dot të bëjë demokratikë, prap gjeti një mënyrë tjetër për të përcjell idenë që ai nuk e pranon dhe nuk e kishte me dëshirë dhe me qef që Rama të jetë atje. Por thjesht nuk e ndalon. Por thjesht nuk e ndalon. E dyta duket qartë që është një betejë e heshtur ndërmjet Ramës dhe Mitsotakisit, i pari për të europianizuar çështjen Beleri, që unë mendoj që është kali i gabuar të cilit i ka hipur Athina, sepse edhe Europa, edhe Amerikanët ja kanë dhënë përgjigjen qartë Greqisë, që çështja e zotit Beleri është çështje e gjyqësorit Shqipëri dhe nuk mundet, as nuk keni fuqi ta europianizoni atë, as ta amerikanizoni. Okay. Pra, ishte mesazhi i qartë. Rama shkon atje dhe sigurisht vendosja e Fredi Bellerit në listën e 42 kandidatëve për eurodeputet. Eurodeputet është një mesazh nga Athina e Mitsotakisit, e zotit Mitsotakis, që ne kemi vendosur që për nevojat tona elektorale, por edhe për mobilizim nacionalist brenda, të përdorim Fredi Bellerin si kal beteje për të përcjell me Shqipërisë mesazhin që ne do të arrijmë qëllimin ton, që është europianizimi dhe ndërkombëtarizimi i çështjes Bellerit. Pra nuk është çështje e gjykatave, por është një qeveri diktatorësh në Shqipëri që ndërhyn në gjyqësor, që ka marrë vendim politik për të ndëshkuar Fredi Bellerin. Kjo është mesazhi i tyre, ndërsa ata besojnë që vizita e Ramës dhe takimi i tij, takim masiv me votuesit shqiptar, që në një farë mënyrë pra kanë dhe pasaportë greke dhe do të jenë votues, është tentativë e Ramës për të penguar shkuarjen e Fredi Bellerit në Këshillin e Evropës. Pra, Athina është ndërmjet dy lojrave. Është loja e parë, në fakt tre lojra. Loja e parë është loja e brendshme politike e Mitsotakisit. Loja e dytë është loja e Greqisë në Shqipëri, duke e përdorur Fredi Bellerin si kal beteje në lojën e tyre të brendshme, pra politike në Greqi, dhe për të ndërkombëtarizuar dhe europianizuar çështjen Bellerit. Dhe loja e tretë është mesazhi që jep Athina se ne në panoramën e madhe në gjeopolitikën strategjike të Ballkanit do mbajmë linjën amerikane dhe këtë e tregoi zonja Bakojanis e cila shkoi në Parlamentin Evropian dhe ndihmoi pra mbështeti Kosovën. Pra Greqia jep mesazhin se në panoramën e madhe, në lojën e madhe, është në trajektorën BE Washington, por në lojën e brendshme nuk është e gatshme ti japi të gjitha në një paketë. All inclusive nuk i jap. Do të jap veç e veç dhe Mitsotakis kërkon të bëj pazar veç e veç me Bellerin, me jugun e Shqipërisë dhe me influencën greke që kërkon atje për të greqizuar jugun e Shqipërisë dhe në lojën mega ruan lojën amerikane. Ruan lojën amerikane. Hitaj. Jo, ta japun fjallën, po ja të pyes edhe Hitajn. Pra, Greqia në një farë mënyrë nuk e blokoi Ramën që të shkoj atje, por futi edhe politikën greke në krizë Rama, në një farë mënyrë. Do të them edhe një fjali, një batut më lejo për temën e parë se e kaluam. Besoj që opozita, Komisioni i Themelimit dhe Partia Socialiste kanë arritur marrëveshje. E kanë arritur, thuati, marrëveshje. Është marrëveshje arritur dhe çfarë marrin në këtë? Ne bijem dakord në një pikë.
nuk ishte amnistia marrveshja e palëve. Amnistia ishte thjesht ajo që ne pam dhe ne dinim që do kishte do ta dëgjonim zhurmën më pas. Dhe kjo me sa duket të është i hona. Ishte legalizimi i martesës, se s'mlan mua më fort. Bëhet për të parë apo s'ka mbaruar Roma. Jo. Kemi të Greqia. Jemi te Greqia. Kemi te Greqia. Unë besoj që të dyja palët dhe zoti Mitsotakis, por dhe kryeministri Rama kanë ngesur dhe e kanë kuptuar që çështja e Fredi Belerit i ka prishur punë, sidomos zoti Rama në raportet me Greqinë. Por më shumë i ka prishur punë zotit Mitsotakis, sepse jemi në prag të zgjedhjeve për Parlamentin Europian, që do mbahen në Greqi dhe në gjithë Bashkimin Europian në muajin qershor. Dhe secili po përpiqet të përfitojë sa do pak nga ajo situatë e krijuar dhe ai ngërçje jashtëzakonshëm që në fund të ditës ishte edhe i panevojshëm. Zoti Mitsotakis, po ta shikoni me vëmendje, tha ne nuk do ta lehtësojmë. Pra, nuk do ta lehtësojmë për mua. Që në një farë mënyrë tha zoti Osmani është për mua kundërshtie. Është një deklaratë e rëndë. Pse e rëndë? Sepse në fund të ditës ka protokolle midis dy shteteve. Nëse vjen një krye shteti, viziton vendin tënd, je detyruar. Po pra, personi nuk është për çështje dhe për ftesa zyrtare, je detyruar të zbatosh protokollet. Që do të ruash me policinë ndaj pyeta. Siguria, do t'i ofrosh siguri pra. Patjetër, sepse Greqia ka patur her pas here dhe i ka ende qarqe nacionaliste shumë të forta. Agimi i Artë nuk është një histori e cila është para shumë dekadash. Brenda kësaj dekade, pra nuk ka kaluar 10 vjet që Agimi i Artë ka qenë një forcë politike e cila ka qenë dhe në krye të Greqisë. Dhe Mosaroni ka patur edhe shpërthime në Greqi deri pak muajsh ndaj gazetarëve të cilët hetonin dhe qarqe nacionaliste. Pra Greqia nuk është se duhet të thotë nuk do t'ja lehtësojmë, sepse ka për detyrë dhe mua më duket shumë të respektoj protokollin. Patjetër, sepse kemi një kryeministër të një vendi anëtar të NATO-s, ke situata divergjence siç është rasti i zotit Beleri, por duhet ta respektosh nga fillimi deri në fund. Dhe mbi të gjitha çështja e sigurisë duhet të jetë prioritare, sepse qarqe nacionaliste, si e thash, janë ende aktive dhe mund të ketë ndonjë episod për ta prishur ndoshta mitingun, takimin. Takimin e mjafton të vihet një parull për zotin Belerin, pra mjafton disa episode të vogla të cilat mund të lënë një shije të hidhur dhe mund të agravoj një situatë e cila nuk ka pse të shkojë në nivele më shumë se çfarë është për momentin. Më bëri më shqip edhe një reagim i Sirizës. Siriza është një parti e majt, e cila ka patur një qasje shumë pozitive edhe me emigrantët, dhe Siriza qartazi po mbajti anën e zotit Belerin në rastin konkret, ndërkohë që mediat e majta në Greqi kanë qenë shumë agresive krahasi zotit Beleri pak javë më parë, që do thotë kanë kuptuar që ka treg elektoral që ju duhet, që është nacionalistët dhe po përpiqet secila palë të risi kreditet e saj vetëm me arsye dhe me logaritje matematikore elektorale për zgjedhjet e qershorit. Okay. Por në thelbe kuptojnë shumë mirë që nuk mund të jetë çështja e zotit Beleri një kazus kaq i jashtëzakonshëm që të pengoj raportet që ka Shqipëria me Greqinë. Greqia nuk e zgjedh dot fqinjin, ne nuk e zgjedh dot fqinjin, jemi detyruar të punojmë. Por ky është thjesht një përdorim që po i bëhet nga të dyja palët. Dhe zoti Rama, unë nuk e di e ka zgjedhur me tendencë apo jo datën 12. Por simbolika është. Luan me simbolikën. Simbolika është, qoftë indirekt, ti nuk e zgjedh në mënyrë direkte, po indirekte është dhe është aty. Si për t'i dhënë një mesazh shqiptarëve në Greqi që ne tashmë nuk jemi më ai shteti që jemi për ulur ndaj Greqisë, siç ka ndodhur me qeveritë të tjera, madje jemi edhe të barabart i themi dhe jo, ky është kufiri, por gjithashtu dhe për të marrë edhe elektorat, sepse jemi në zgjedhjet një vit, ndoshta as një vit, më pak se një vit nga zgjedhjet parlamentare, dhe mos harroni një gjë që për jugun e vendit është hambar shumë i rëndësishëm vota emigrantëve në Greqi, në Gjirokastër, në qarkun e Vlorës, pra janë vota edhe në Korçë, gjithashtu janë vota që mund të japin 3 mandate, ndoshta edhe 4, por të ketë një organizim të mirë. Kështu që secila nga palët unë po shikoj po përpiqet të përfitoj elektoralikisht. Okej, okay, secila nga palët. Edhe Kreshnik Spajun, Kreshnik, u të rojqë Greqia apo është këmbullja e Ramës për të shkuar dhe vizituar Athinën 12 maj? Ti si e peprat gjithë këtë që të përplasjet sotme? Jo, këto janë të dyja. Mendoj që Greqia nuk e pengon të dotë Edi Ramën të uftonte në Greqi, sepse është një vend i Bashkimit Evropian, i cili duhet plotësoj disa standarte dhe nuk mund ta pengonte në kufi. Dera aty ka arritur sa kryeministri i një vendi deklarohet që nuk do ja lehtësojmë
sikur një incident të ndodhi, fjala nuk do ja lehtësojmë, do të thotë që ne nuk e marrim në mbrojtje apo nuk sigurojmë as jetën. Megjithatë, un kam disa objeksione të mia. Çfarë? Kam dy argumenta kundër vizitës së Ramës në Athinë, kam dhe dy argumenta pro vizitës së Ramës në Athinë. Okay. Po them dy argumenta të kundra. Së pari, Edi Rama, i cili çdo ditë del në rrjetet sociale dhe në media, numëron miliona turist me numra të sakt, me datë, me orë, sa hynë në Shqipëri, ka 11 vite në qeverisje që nuk numëron dot numrin e sakt të shtetasve shqiptar që kanë emigruar. Pra turistët i numëron, emigrantët nuk i numëron. Dhe një çoban në mirë, po kjo s'ka lidhje me vizitën. Ka, okay. Ja, ka shumë lidhje me vizitën. Një sekondë, ka prit ta mbaroj. Okay. E vizitës. Ka emigrantët nuk jep drejtën e votës. Një sekondë. Pra ka një pra këto do të e dyta. Okay. E dyta duhet shkonte me të drejtën e votës kushtetuese që ja ka kërkuar gjykata kushtetuese. Të thonte për herë të parë, pas 11 vjetësh premtime, unë kryeministri i Shqipërisë vi këtu tek ju që jeni 700.000, 800.000 emigrant dhe ju njoh të drejtën për të votuar. Ë? Ky prap do vazhdoj me variantin, do ju çoj disa autobusa, hajdeni votoni për mua. Edi Rama duhet shkonte si kryeministri i Shqipërisë dhe jo si kryetari i Partisë Socialiste. Dhe këto janë dy objeksione të cilat ai nuk i shmanget dot. Njëri okay. që nuk e di, dhe të marri shëmbull nga Greqia, e cila... për një shtetas të vetin... Kokra, madje, për një shtetas të vetin është gati të hyjë në luftë. Patriotizmi i shtetit grek për të mbrojtur interesat e qytetarëve grek, ku do që ata jetojnë, është i admirueshëm dhe do doja që shteti im, qeveria ime dhe kryeministri im të bënte të njëjtën gjë që bën kryeministri grek për e pa. Tani vim tek arsyet pse janë pra. Pozitive, po pse janë pra? Ai shkojnë pozitive. Së pari ka reciprocitet. Grekët duhet marrin faturën e asaj të korrin tani atë që kanë mbjell në Shqipëri. Kanë vite që vinë dhe bëjnë fushatë, bëjnë protesta, bëjnë mitingje në çdo qytet të Shqipërisë, duke për parti politike, për fushat elektorale, për kryetar bashkisë, për mbrojtjen e minoritetit e tjerë e tjerë. Dhe kur vjen momenti që të organizohen protesta apo takime, dhubime në teritorin e tyre bëhen bish. Kjo është e papranueshme. Pra, vetëm për inat asaj që ata sillen në mënyrën se si janë sjell këtu. Ka ardhur kryetari i Afinës, kryetari i Selanikut, ka bën miting në Himar. Çfarë punë kanë ata të bëjnë miting në Himar, miting politik? Ha? Tani, këta kanë një ndryshim konceptual me ne. Çfarë? Grekët nuk njohin minoritet shqiptar në Greqi. Këtu vinë me të drejtën që ne kemi minoritet. Kemi pakica etnike, thonë ata, që jetojnë në trojet e tyre në jug të Shqipërisë. Ndërsa për shqiptarët thonë, ju jeni 1 milion atje, po jeni emigrant, në thonë. Ne s'kemi asnjë lidhje me teritorin. Pra, ata i trajtojnë shqiptarët si somalez, si egjiptian, si sirian, si afgan, si iraken. Pra, kryeministrin e Shqipërisë thonë, hajtë të takojmë emigrantët si që thonë kryeministri të Somalis, apo të harrojnë çfarë historie, dhe çfarë trashëgimie etnike kulturore kemi ne në disa territore të Greqisë. Arsyeja e dytë pse jam pro që kryeministri i Shqipërisë shkojë në Greqi, është se kryeministri në bazë nenit 8 kushtetutës ka detyrim të shkojë dhe të mbrojë interesat dhe drejtat e qytetarëve shqiptar kudo që ata jetojnë. Opozita greke nxjerr një argument, thotë Merkeli e pengoi Erdoganin në Turqi. Po, ka një ndryshim shumë të madh. Merkel pengoi Erdoganin të bënte fushat në Turqi, sepse në Gjermani ka 18 deputet turq në Bundestag, në parlamentin gjerman. Pra, Gjermania nuk donte që të kishte partinë Erdoganit në parlament. Pra, ka një ndryshim shumë të madh. Atje nuk kemi një parti shqiptare, apo nuk kemi deputet shqiptar që janë parlamentin grek, që ky po shkon të ndikojë në vendimarrjen politike të shtetit grek. Pra, opozita dhe qeveria greke nuk mund të marrin preferencë marrëdhëniet e Gjermanisë me Turqinë,
sepse janë krejtësisht marrëdhënie të ndryshme. Gjermania i ka bërë pjesë e qeverisjes së shtetit gjerman, komunitetin turq. Ndërsa a mund të më thotë dikush, a janë pjesë e qeverisjes së shtetit grek, komunitetit shqiptar, Greqi? Jo. Qytetarët shqiptar janë atje si sklever. Janë qytetarë dorësyt, nuk ju njifet gjuha, nuk ju njifet shkollat, nuk ju njifet etnia, asgjë. Atje po ta kesh emrin Kreshnik, ta bëj Nikolaq. E qartë. Pra, të ndryshojnë emrin, të ndryshojnë fen. Shiko, ti themi disa gjëra. Po, patjetër, po hita. Një sekond ta bëjmë bashkë bisedë. Këto janë argumentat pro dhe kundër të. E kuptoj. Kur ta dëgjojmë pak hita. Pjesa e mosprofajsimit të komunitetit shqiptar në nivelet e qeverisjes lokale dhe qendrore duhet të jemi realist me një gjë. Nuk është se ka patur kritika të ndjekura nga autoritetet greke që të bllokojnë një komunitet siç është ai shqiptar. Ka patur dhe ka një problem të mos raakordimit, mos organizimit të komunitetit shqiptar. Kemi patur disa shqiptarë që kanë qenë kandidat për deputet, edhe te PASOK ka patur dhe nuk ka marrë diku te 5.000-6.000 vota. Pra është problem dhe i komunitetit, nuk duhet parë tek pjesa e politikës greke. Kryesisht e komunitetit. Dhe duhet t'i themi gjëra siç janë. Mund të kemi kritika sa duam ndaj qeverisë të Zotit Mitsotakis, por edhe qeverive të kaluara, por Syriza ka patur një qasje pozitive, qofse ndalemi ndryshe nga Nea Demokratia ose Demokracia e Re e Zotit Mitsotakis. Dhe PASOK ka patur një qasje pozitive, por është dhe problemi i komunitetit. Unë nuk besoj, me ai sa kontakte kam, meqense kam jetuar edhe pak në Greqi dhe her pasere edhe vizitoj, nuk besoj që shqiptarët janë shtetas të dorës së dytë. Shqiptarët mira keq janë integruar në shoqërinë greke, janë ndoshta nuk janë në aspektet e politikës, por shqiptarët janë modeli suksesi në sport, janë modeli suksesi në art, modeli suksesi në pedagogji, në biznes. Pra shqiptarët nuk janë më siç kanë qenë në vitet 2000 ose në vitet 90. Por një pjesë dhe kanë emigruar, pra okay. Kanë ikur në Gjermani, pra nuk është më situata siç ka qenë bardhezi. Ka një qasje më pozitive nga autoritetet greke për shkak edhe të vetë rritjes si kulturore, si qytetare në çdo aspekt të komunitetit shqiptar, por organizimi politik mungon. Dhe mos ta veshim dhe me trajta romantizmi. Vizita e Zotit Rama nuk ka të bëjë me aspektet e drejtave të shqiptarëve në Greqi. Është për zgjedhjet parlamentare të vitit që vjen. Qasja është e qartë, organizimin është fokusi është atje. Partia Socialiste ka një organizim shumë mirë me stadion edhe në Athinë dhe në disa qytete të tjera. Jo, është ka problem. Jo, që Rama bënte gabim për shkak sikur të ankohej në Greqi në takim atje, thotë, "Mi trajtonit burgosmit tan më mirë për shkak mos na i vrisni shqiptarët në burg. Mos na i ktheni pal na i lëni nga 20 orë në kufi, kur ju teket ju, kur ju prishet sistemi, do të bënte gabim Rama ta bënte këtë?" Absolutisht. Kujt do ja bënte është pyetja në këtë takim? Shqiptarëve grekëve nëpërmjet shqiptarëve. Absolutisht, problemi ka një gjë kështik. Po organizua komuniteti shqiptar. Okej, okay, jam dakord, jam dakord, po jo që themi që atje është pra gjitha AIK dhe gjithë gjërat janë vajtur në Greqi. Çdo gjë shkon drejt një gjë. Dhe Rama duhet të përcjell mesazh atje se nuk po shkon për turizëm. Nuk shikojmë më shqiptarët që janë shtetas së dorës së dytë në Greqi. Ai të vjen në helikopter këtu në Himar. Ka marrë zbret me helikopter dhe bën fushat këtu, nuk i vjen Ramës kur i bën boostin e vet. Pra, ky duhet përcjell ca mesazhe atje, nuk po vetë boosti do vinë. Paskemi ca shumë që ndoshta se do vinte. Edhe ndoshta do i përcjelli. Megjithatë duhet pritur thon ju se çfarë do të deklaroj Rama atje, nëse do t'i thotë edhe këtë mesazhe të cilat mesazhe të cilat do bëj patriotizmin e vet atje, do të mesazhe të cilat do të thotë se ka shkuar në fushat atje. Jan mesazhet që do përcjelli janë të qartë. Politike në radhë të parë, për këndvështrimin tim. Për zgjedhjet. Qoftë për zgjedhjet, qoftë edhe mesazhe, unë besoj se do jenë edhe mesazhe për afro, për të zgjidhur situatën. Megjithatë, nëse do me lejoni, do i kthesha paksa çështjes vendosjes së zotit Beleri në atë që janë listat e eurodeputetëve. Unë besoj se me Mitsotakis ka është përpjekur që të me një gur të vrasi dy zogj. Pse? Në qoftë se do arrij që Zoti Beleri të zgjidhet në ato lista, zgjidhet edhe ose merr një zgjidhje edhe ajo që është çështje e brendshme në Shqipëri dhe merr edhe një zgjidhje ajo që është përplasja e Greqisë me Shqipërinë. Në radhë të parë.
Në radhë të dytë, duhet parë që është në një kontekst e gjithë kjo situatë, në një kontekst qartësisht politik dhe për zgjedhjet të cilat janë qoftë në rastin e Greqisë momentalisht, qoftë në rastin e nesërme të Shqipërisë që, ashtu si që edhe thatë, është shumë afër periudha. Në radhë të dytë, do thoshja që e gjithë problematika ose ajo që është përplasja në lidhje me votusit të cilët janë, ose shtetasit shqiptar që janë në Greqi, janë votusë dyfisht. Si në Greqi, ashtu dhe në Shqipëri. Dhe në rastin konkret duhet parë që Zoti Rama më shonë kryesisht në ato që janë votusit, ose kërkon ata që janë votusit shqiptar të që do votojnë në Shqipëri. Dhe nëse bëjmë një analizë, atë që është ndikimi i Partisë Socialiste në dy zona kryesisht minoritare, ose ku jeton pjesa më mirë minoritetit grek, në Dropull edhe në Sarandë, një pjesë të Sarandës, në zonën e Vurgut kryesisht, do shohim që mbështetja e Partisë Socialiste në këto zona minoritare është e madhe. Në ratë të parë. E dyta, me koalicion sigurisht me atë që ka përzgjedhur të jetë që është Mega, por ka një mbështetje të madhe në elektoratin e vendit. Pra ti është kryesisht politike të gjithën këtë të Ramës, përzgjedhjet e ardhshme. Sigurisht që është dhe në këtë kontekst, dhe ajo që besoj unë është edhe në atë që është do japi mesazhe për zbutjen e situatës ndërmjet të dy vendeve. Nuk i intereson asnjërit. Akoma më shumë Shqipërisë nuk i intereson që të ketë një tension të vazhdueshëm me Greqinë. Qoftë edhe për ato që mund të jenë zvaritja e procesit të integrimit të Shqipërisë nëpërmjet për shumë arsye. Megjithatë, zgjidhje për çështjen Beleri që e ka krijuar, le të themi, unë do të thoshja që ashtu siç edhe ju thash, për zgjedhja, nëse do ndodhi e Zotit Beleri, është një zgjidhje ndërmjet dy vendeve, sepse Zoti Beleri do vete në mund të zgjidhet në Parlamentin Evropian, por merr një zgjidhje në Shqipëri. Nga ana tjetër, me dënimin i cili është aktual, qoftë edhe me në shkallën e dytë, merr një zgjidhje si situatë ndërmjet dy vendeve dhe do thoshja edhe diçka tjetër. Po. Vërtet komuniteti shqiptar në Greqinë do shta nuk njëhet si minoritet. Por, që të jemi qartësisht, ose të jemi të qartë, njoja e minoriteteve, ose ato që njëhen si minoritete, ka mënyra ligjore në radhë të parë, dhe ka mënyra ndërkombëtare se si njëhen minoritetet, dhe çfarë është minoriteti. Vërtet Greqia mund të themi që nuk njëhë minoritete, një minoritet, një minoritet që ndoshta nuk e një etnik, por e një fetar, ato që është në pjesën veriore të saj. Nga ana tjetër, komuniteti shqiptar është totalisht në këto 30 vite integruar në shoqërinë greke. Dhe gjithashtu prapë shoh një problematikë, unë e kam... Integruar, po problematika, e tha Zoti Osmani, ka... deklaruar disa herë, edhe në zgjedhjet e mia publike. Në zgjedhjet e fundit parlamentare në Greqi, kishte një numër të lartë shqiptarës të cilët ishin kandidat në disa parti, kryesisht në parti të majta, duhet thënë, të Pasokut apo edhe të Sirizës. Unë nuk jam kundër, falë, se mos keq kuptuar, nuk jam kundër që shqiptarët mund të integrohen, nuk jam kundër që shqiptarët mund të kenë marrë raportet shkëlqyra me popullin grek, në lagje, në komunitet e kështu, por me politikën greke ne kemi probleme shumë. Si popull, edhe si emigrant, edhe si lënë atje si krijesa inferiore sa herë i prishet sistemi, edhe sepse janë ndryshojnë ato ligjet për lejet e qëndrimit sa herë thotë tek qefi, pra në këtë kuadër ka probleme që duhen adresuar. Në kuadër të integrimit, ndërmjet popujve, ndërmjet, unë besoj ashtu si ju, madje më fort se ju, janë të shkrirë, janë të tretur, edhe grekët nuk kanë asnjë problemi me ne, një pjesë e madhe e grekëve, janë lojrat e pjesëve shoviniste të politikës të cilat për nevojat e tyre ka një problematike, ka probleme, ka një problematike e cila sigurisht forta, si rryma nacionaliste janë ende të forta dhe problemet duhet i adresojnë, se shqiptarët nuk janë duke bërë një jetë të mirë, nuk e bën një shqiptar që jeton në Greqi, nuk bën një jetë që bën Itali, për shembull, ta themi këtë. Nuk bënd një të njërë që bënd Francë, që bënd Belgjik. Nuk e disë sa se cili është kuti i krasimit. Kuti i matjes janë njërëzit që në takojmë.
njerëzit që takojmë, njerëzit që preferojnë Londrën më shumë se sa Greqia. Okej, okay, ikin për arsye ekonomike. Okej, dakord, ti je një shumë grek kryesor në Londër. Okej, më dakord, shiko, unë personalisht sikur po mbrojmë. Shiko, unë personalisht sa herë shkoj në Greqi, unë ndihem i mirëpritur, nuk kam asnjë problem, asnjëri nuk më shef shtrembër. Okej, okay, po ka disa njerëz, ka shumë shqiptar. Përgjithsisht të djathtë dhe që vuajnë aty. Vuajnë kanë diskriminim, kanë diskriminim të qartë që duket ka racizëm, ka ksenofobi, ka probleme që ne duhet i adresojmë. Sigurisht. Pra nuk mund themi ne që atje janë çështje të vaj. Kuti im, pa diskutim që nuk është i matshëm dhe lehtësisht i matshëm në voltazh për projektuar si jetojnë në Greqi dhe si në BE, por qartësisht shqiptari që vjen nga BE-ja është më i relaksuar sesa shqiptari që vjen nga Athina. Ky është fakt. Do ta ndryshojmë, si mund ta ndryshojmë? Hajde ta shohim se si do flasim. Por që ka probleme, ka dhe duhet t'i adresojmë. Greqia të paktën ka patur dhe vazhdon të ketë është një nga vendet e pakta në Europë, të cilat ka përplasje politike ideologjike në brenda klasës politike. Dakord. Dhe ka rryma politike të cilat përplasen dhe për këto çështje. Dhe rrymat më përfundojnë, presioni i rrymave më shkon deri në kufit kapshticës. Ktu e kam hallin. Presioni më shkon ke policia, më shkon ke gjykata, më shkon ke burgu, më shkon ke zyra e shtetit grek, më shkon ke presioni që bëhet ndaj shqiptarëve. Unë këtë rrym kam problem, se ka ca psikopat atje tagimit art, ka dhe këtu psikopat, ka dhe kundo psikopat. Ne nuk i ndalojmë dot psikopetërit. Problemi është që rrymat kur marrin trajt shtetërore dhe më mbrin në kufi, më mbrin tek ligji, më mbrin tek parlamenti, tek burgu, tek gjykata, tek këto, këtu është problem. Në qoftë se duhet ta ngre. Që duhet ta ngre si çfarë do janë pjesë qeverisje. Jo se flasim vetëm ata sikur ne po i mbysim këtu minoritetet beleri po masakrojnë këtu. Kjo s'është e vërtetë, është e dukshme. Kjo është nuk se do të dalim se është e vërtetë. Se do të dalim nga konteksti absolutisht. Se do të dalim nga konteksti, por në qoftë se këto rryma ndaj dhe ju thashi ka përplasje ideologjike. Mm-hmm. Dhe në qoftë se këto rryma arrin dhe marrin pushtetin, sigurisht që do dalin pikërisht aty tek ato që ju thoni. Mm-hmm. Por ka dhe rryma të tjera, të cilat kanë ndihmuar dhe kanë dhënë dorën dhe kanë shtrirë dorën. Në 2017 për shembull Siriza ka kaluar një ligj për shtetësitë, në të cilat ka dhënë ose ka hapur jashtëzakonisht shumë ato që është përfshirja për marrjen e shtetësisë të qytetarëve të cilët dhe një pjesë e mirë shqiptarëve, të cilët kanë përfituar nga ky ligj. E para, e dyta, sigurisht që edhe partia që sot në pushtet në Greqi është një basen i gjerë i politikave të djathta dhe deri shkon edhe në ato të ekstremit të djathtë. Ato që ishin vota të fjalë për Mitsotakis. Po, për demokracinë. Partia e Mitsotakis sot për fat të keq, mbanë brënda saj dhe një basen të pikërisht asaj që the, të agimit të artë, edhe pse u shpërbësi si për arsye të ve një vendimarje politike e juridike si parti, baseni elektoral i kësaj parti ekziston deri diku. Nuk u shkatrua. Dhe për fat të keq, okay, ekziston dhe në vendimarjen politike. Se dua të bëhet pasaj zonën Osmani, lidhur me vizitën e Ramës. Zoti Beleri është i 24-ti, mos gabojmë, në listën për eurodeputet. Dhe duhen të paktën ndiu mbi 100.000 vota që të zgjidhet. Dhe e ka ndoshta 200.000 vota. Është thjesht një truk elektoral i zotit Mitsotakis për të maksimalizuar votat e nacionalistëve, sepse un jam me sa kam parë dhe exit pollet, jam pothuajse i bindur që zoti Beleri nuk zgjidhet dot eurodeputet, sepse duhen shumë vota. E qartë, e kuptoj. Ti e quaj një truk. Të pamundur është thjesht një truk elektoral për të mos humbur ato vota të nacionalistëve. Unë nuk e di çfarë sigurisht, çfarë si çfarë si vihet Beleri do t'i tregojë. Zoti Osmani, mediat e kanë sulmuar, mediat e majta kanë sulmuar. Çfarë si do t'i japin grekëve këtë kjo mbi. Zoti Osmani, doja t'ju pyesja se kur analizuam reagimin e Mitsotakisit, ju thatë që kur Mitsotakis shprehej se nuk do ta lehtësonte, pra nuk e pengonte vizitën e Ramës, por nuk do ta lehtësonte atë, ti thënë në një farë mënyrë pra e ka dhënë mosdakordsinë. Por zoti Itaj me të drejtë ngriti shqetësimin dhe unë e ngrita si pyetje, në fakt, që çfarë do të thotë kjo, a mos nuk do respektohet protokolli, a mos nuk do ketë forca sigurie që të pritet si kryeministër, a mund të jetë një vizitë jo për të bërë aludime tani, pa a mund të jetë e rrezikshme një vizitë e tillë? Në fakt, Mitsotakis nuk guxon të mos, nuk është aq i pamend sa që të mos përgatisë kushtet e sigurisë për Ramën. Sepse me atë deklaratë që ka bërë, ai është i detyruar ta ruajë akoma më shumë, sepse në qoftë se
mund të ketë qarqe ekstremiste të çmendura, të cilat mund të tentojnë të bëjnë diçka që ta prish atë, nuk është Rama ai që paguan faturën, e paguan ai, se është antari BE-s. Në fund, nuk besoj që Mitsotakis do të shkojë deri aty. Ajo është një çështje deklarative që ai po përpiqet t'i thotë bazenit nacionalist brenda që unë këtë Ramën që po na shkatron ne Belerin në Shqipëri, që na ka futur në burg dhe po kontrollon gjykatat, ky që po bën si patrimalli i shqiptarëve, unë se kam llogari fare. Pra, ky është mesazhi, është një mesazh nënvlerësues për kryeministrin e Shqipërisë. Pra, për t'i kthyer atij reston për Fredi Belerin, sepse, sepse fryma që ai e ka investuar në Greqi me çështjen me kazusin që Fredi Beleri i duhet për zgjedhjet elektorale dhe kaq e thjeshtë është. Por sa do të kalojë zgjedhjet? Dy fjali hita se jemi në fund. Do të ketë edhe ndonjë qasje për ta vonuar, për ta penguar. Ja po ju them një gjë që më vjen në mendje. Vendosja e një kontrolli me detektor në hyrje. Flitet që janë 4000 veta, 4000 veta që të futen në një sallë, duan të paktën 3 orë, 4 orë. Pra ti thua mund ta pengoj, mund të ketë gjëra të tilla, të cilat për të prishur humorin ose për të i dhënë një lloj shkundje të lehtë, ndoshta. Nëse okay, pa lundoj gjithmonë. E fundit, po, se ka dhe kryesho një fjali dhe duhet shkojnë në reklamë për të dalur të zgjidit në Maqedoni. Do të shesi këtu pastaj. Do të shesi Rama si dush ti që më pengu në greket. E gjithë misionin tim të Ismail Qemalit për takuar vëllezrit tan që në momentin që ai shkon atje është e shitur. Për të cilët unë jam shumë krenar që do t'i takoj shumë shpejt. Në momentin që shkon atje dhe zonë shit. Nuk besoj se do qytetar. Të them të vërtetën nuk besoj se do ketë asnjë problem. Kjo është një çështje më shumë për një retorik politike, sepse nëse do shkonim do të ta kemi edhe një rast për shembull respektiv në Shqipëri. Një vizitë nëse kujtojmë të ish presidentit grek Papulias në Saran, ku eskorta e tij e makinës qëllua. Dhe qofse do krijojë një situatë e tillë apo të kemi gjithmonë dhe të referohemi do ndodhi diçka e tillë aty apo do ndodhi diçka e tillë këtu. Gjithmonë duke u nisur nga fillojmë dhe fillojmë dhe ndoshta e ngrym më shumë stekën thjesht për të devijuar atë që është mesazhi kryesor, që është një mesazh politik dhe i tensionit momental që ekziston mes dy vendeve. Mund të dalin dhe shqiptarë më, por që kanë hik për shkakun nuk kanë pas mundësi me jetu dot në Shqipëri, shkoi gjuj kokrën vezë Ramës ose një kilë miell për shembull, thot un hika nga Shqipëria se s'kisha më punë. Fenomene politike që ndodhin në të gjithë botën. Shqipëria thot as populli vet nuk e do, thot Mitsotakis. Presidentin Macron e qelluan me shpull, po të jetë për atë punë votues të tij. Mirë, deri tek sulmet e kontrolluara, gjithçka mund të jetë pjesë në skenarit mundshëm, por un nuk besoj që do të ndodhi. Kreshnik, ti ishe më radikali, le të themi, në parashikimin tënd, se the nuk i sigurohet jeta kryeministrit. Dy fjali vetëm, a? Po, këtë e ka paralajmëruar kryeministri grek, i cili thot nuk do ja lehtësojmë vizitën. Dhe kur thuhet nuk do ja lehtësojmë, do të thot nënkuptohet dhe përkthehet do ja vështirësojmë vizitën. Tani unë do doja që kryeministri i Shqipërisë të marrë pak shembull nga kryeministri i Greqisë, i cili po merr Fredi Belerin dhe po e kandidon në listat për eurodeputet, dhe unë këtë nuk e shoh si një gjë negative. Unë do dëshiroja që kryeministri i Shqipërisë, kur të shkojë në Athinë, të zgjidhte edhe ai dy emrat shquar të komunitetit dhe të komunitetit shqiptar në Greqi, pa? Dhe të zgjidhte ata për deputet në kuvendin e Shqipërisë. Ato që bëjnë italianët që i japin të drejtën e votës për të zgjedhur dhe për të zgjedhur edhe diasporës në Argentinë, e cila ka 400 vjetës larguar nga Italia. A ka mundësi edhe kalabrezve në Itali të ja japi Edi Rama të drejtën për të zgjedhur dhe për të zgjedhur. Ok, e qartë, Kreshnik. Edi Rama kishte detyrimin që në këtë vizitë ti njifte diasporës mundësin e, për të zgjedhur i qartë qëndrimi ju dhe të falenderoj. Sa do t'i japi, sa mund t'i japi shqiptarëve të Amerikës? Po, që nga Vatra dhe gjithë komunitetet e organizuar kemi historik jo pozitiv. Të gjithë ata që kanë ardhur nga emigrimi, kanë ardhur si deputet në Shqipëri, kanë ikur shumë shpejt të zhgënjur, ose nuk kanë qenë modele që... Dorejqe, shumë e vërtet. Kjo mund të zgjidhet me kuotizime mirë, për votën e emigrantëve. Duhet të shkojmë, Kreshnik, të falenderoj që ishe me ne. Shkojmë në një hapësirë publicitare, rikthehemi në pjesën e dytë me zgjedhjet në Maqedoninë e Veriut, është numruar rreth 30% e votave.